Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë informative. Do të jeni me mua Sebastian Zonjën në minutat në vijim për të njohur më gjerësisht me zhvillimet. Këtë hapësirë informative do të kalojmë në intervistën me zonjën Gearda Demiraj. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zonja Demiraj, ju jeni edhe një themeluese e lëvizjes vetëvendosje të Tiranës. Po. Ka patur gjithë të ditë protesta sa i përket kundërshtisë së shembjes së teatrit kombëtar. A keni qenë pjesëmarrëse në ato protesta? Po, sigurisht që kam qenë pjesëmarrëse në ato protesta, gjithashtu edhe lëvizja vetëvendosje në Shqipëri i ka përkrahur prekohësh Aleancën për mbrojtjen e teatrit, për çështjen e tyre kundër shembjes së teatrit kombëtar. Ne kemi qenë aty me të gjithë aktivistët tanë, dhe gjatë kohës që është zhvilluar protesta, kemi marrë fjallën edhe kemi bërë dhe protesta. Nga që ka po kuptojnë, keni qenë gjithë një në mbështetit Aleancës për teatrin, pra që në fillimet e Aleancës, Lëvizja Vetëvendosje ka qenë pro Aleancës për mos shembjen e teatrit. Aktivistët e Lëvizjes Vetëvendosje në Shqipëri kanë qenë gjithmonë aty pra në Aleancës për mbrojtjen e teatrit, pasi lëvizja vetë është formuar para një viti, ndërkohë që çështja për mbrojtjen e teatrit ka 2 vjetë më shumë që vazhdon. E kuptoj. Do doja të ndaleshim në një pikë tjetër. Ka patur një protest e cila ka sjellë përplasje me policinë, ku janë ndaluar edhe aktivistë të lëvizjes vetëvendosjen, mos gabojmë, drejtuesi i asaj në Tiranë që është Bojken Abazi. Çfarë ka ndodhur me masën e siguriste? A është liruar zoti Abazi? Po, gjatë asaj proteste janë arrestuar ose janë ndaluar disa nga aktivistët e lëvizjes së vetëvendosjes, por vetëm zoti Abazi është mbajtur në arrest prej 72 orësh tashmë. Unë po vi drejt nga gjykata e rrethit Tiranë, pjesa penale e saj, në të cilën është dhënë masa për detyrim paraqitje për zotin Abazi. Nuk kam një uri, a i duhet tjetë duke u liruar tani nga komisariati nëmër 1. E kuptoj. Pra, është mbajtur 72 orë në komisariatin e policisë. Por, nga ajo që kemi transmituar, keni deklaruar se ky është një arrestim politik, është një ndalim politik. Pse keni dalë në këtë përfundim që është ndalim politik? Ne si Lëvizja Vetëvendosje mendojmë që krejt kërë proces është i pa drejt edhe ka kaje politike, pasi një pjesë e mirë aktivistëve tanë janë liruar me njëherë, sa po janë arrestuar. Duhet të thonë kjo që arrestimi ka qënë krejt i pa liqëm, i pa drejt, i pa nevojshëm, kanë qënë thjesht duke shprehur të drejtat e tyre si qytetarë, kemi qënë të gjithë aty në mbrojtje të një kauze që ne mendojmë që është e drejtë, dhe kjo që ka ndodhur është një krim kundrejt jo vetëm trashëgimisë kulturore shqiptare, por edhe kundrejt të drejtave të njeriut. Teatri është shembur duke patur njerëz brenda, ashtu siç e kemi. E qartë. Mos gabojmë, ju jeni edhe me profesion arkitekte, zonja Demiraj. Po. Si e keni parë në syrin e një profesioniste e të fushës godinën e teatrit kombëtar, atë që tashmë është shëmbur, dhe si e shihni godinën e re për të cilën qeveria flet se do të ndërtohet? Sa i përket godinës e re të teatrit kombëtar, nuk dua fare ta komentoj, sepse thjesht një projekt më shumë, një projekt më pak në atë vënd që tashmë ka qenë teatri kombëtar, për mua dhe mendoj që për shumisën arkitektëve në Shqipëri, nuk mendoj që është asë që është i diskutimi, nuk duhet të fare të pjesë estetike, funksionale, të gjitha. Ajo që ka ndodhur me teatrin kombëtar si një vlerë që ishte një vlerë për një vlerë e trashëgimisë kulturore kombëtare, kjo e vlerësuar jo vetëm për mendimin tim, po tashmë edhe nga të gjitha institucionet evropiane, nga Europa Nostra, ajo e klasifikoi në listën e 7 të më të rrezikuarëve të trashëgimisë kulturore të këtij viti, dhe ndaj mendoj që prishja e saj edhe vlera që ka pas ajo si ndërtesë mund të rikthehen gjithsesi. Po, si mund të rikthehen, sepse ka një debat nëse mund të rikthehen apo të mos rikthehen. Si mund të rikthehen ato vlera sërish? Tani, nuk duhet bëjmë pesimist që teatri u shemb, të heqim dorë nga kjo çështje. Tashmë nuk ka më teatr, sepse kjo është pikërisht ajo që qeveria dhe
dhe bashkia në këtë rast dhe gjithë ata që janë kanë qenë kundra edhe kanë bërë këtë farsë ligjore dhe të gjitha kanë për qëllim, por mendoj që në këto gjithë këto vite, në këto muaj rezistencë, pra më shumë se 2 vite, rreth 2 vite, është bërë një studim i thellë i godinës së teatrit kombëtar, ka matje cep-n-cep të kësaj godine, mund të kthehet e njëjta strukturë për të mbajtur gjallë trashëgiminë tonë, për të mbajtur gjallë të gjitha vlerat, kujtimet, edhe për ta risjellë, domethënë në siluetën e Tiranës, jo vetëm për këtë, po edhe për ta rikthyer edhe një herë të gjithë ndërtesën siç ka qenë. Por tashmë është paksa bisede përfunduar, po ta quajmë, por a mund të restaurohej? Ka patur debate pro dhe kundër, nuk mundet të restaurohet debatet edhe brenda teatrit, për shembull kur zhvilloheshin që po mund restaurohet, në mos gabojmë, ju keni edhe një profil si restauratore. Po, kam experience në restaurim. E vërtet. Çfarë ndodh me restaurimin? A mund të restaurohen godinat e Attila? Dhe ta zgjerojmë edhe më tej, çfarë ndodh me godinat e tjera apo me monumentet e tjera në Shqipëri për restaurimin e tyre? Po, gjatë kësaj periudhe në Tiranë kemi parë edhe rënime të shtëpive të vjetra, të cilat kanë patur vlera, jo vetëm për qytetin dhe për të trajtuar si të tilla, por edhe për të studiuar më tej. Unë mendoj që teatri kombëtar mund të rindërtohet me të njëjtat materiale dhe teknika, siç ka qenë. Sigurisht duke shtuar edhe teknikat e reja të kohës, pasi sigurisht që prej periudhës që është ndërtuar ai shkenca ka evoluar, teknologjia po ashtu. Po duke e kthyer në të njëjtën si të themi sharme edhe pamje që ka patur. Nuk e di, unë kam kaluar këto ditë aty pranë dhe për mua Tirana nuk është më e njëjtë. Basë edhe Shqipëria nuk është më e njëjtë me prishjen aty teatri. Zyja dhe mirë, doja ti rikthesha edhe një herë protestës. Ju thatë që keni qenë e pranishme. Ka patur një përplasje me policinë. Çfarë ndodhi në të vërtetë? Ka pasur provokime nga qytetarët tek policia? Çfarë si e shihni reagimin e policisë? Çfarë ka ndodhur në të vërtetë si një dëshmitare aty në vend ngjarje? Po, jo vetëm si dëshmitare në vend ngjarje, po edhe të gjitha televizionet kanë qenë aty. Protesta si vetë e tillë sigurisht që ka revoltim, ka. Nuk është se jemi mbledhur aty për të bërë debat kush e ka radhën për të folur. Por unë mendoj që nuk ka patur absolutisht dhunë nga protestuesit. Por më thënë, jo vetëm që s'ka patur dhunë, po që është provokuar dhuna dhe është këtyer dhuna nga forcat policore kundrejt protestuesve. Sigurisht që forca e shtetit është gjithmonë më e madhe se forca e protestuesve. Si e tillë, çfarë do lloj provokimi që të ketë bërë turma ose jo, më falë se u shpreha gabim, po qytetarët që kanë qenë prezent aty, nuk është asnjëherë më e madhe se sa fuqia e vetë shtetit. Ne e pam aty, ishte plot me policë. Për mendimin tim, dhe jo vetëm për mendimin tim, siç është treguar, nuk është se ka patur dhunë kundrejt. Po ka patur një akuzë ndërkaq se aktivistë televizijës Vetëvendosje kanë shkaktuar dhunë gjatë protestës. Si i shihni deklaratat të këtilla? Una e shoh komplet gënjeshtër dhe është një... Nuk është e vërtet, përveç fakti që nuk është e vërtet, mendoj që është edhe një mendim. Unë kam lexuar disa media që kanë thënë që aktivistëve të Vetëvendosjes janë përplasur me aktivistë të tjerë, gjë që nuk mendoj, nuk është e vërtet pasi kam qenë aty prezent, edhe thjesht mendoj që është e montuar, thjesht për, nuk e di, për arsyet, duhet ta dinë ata që i kanë shkruar, por nuk ka patur absolutisht asnjë dhunë të ushtruar nga aktivistët e Vetëvendosjes, as nga zoti Abazi, i cili është mbajtur 72 orë në paraburgim. Por tashmë që ta qartësojmë edhe njëherë, tashmë zoti Abazi është në arrest shtëpie apo ka marr mas tjetër detyrim paraqitje? Çfarë mase ka marr? Kanë qenë 7 persona që janë paraqitur sot në qytet në orën 11:30. Dy prej tyre janë mbajtur në arrest shtëpie dhe zoti Abazi është me detyrim paraqitje pranë policisë
Nuk i dim te për detajet, sa herë në java, në muaj është kjo mas, por këto kanë qënë, do me thënë, bas qatet e 2 orësh, dhe në basi kanë të kaluar të gjitha afatet. E kuptoj, po nga qëndra e vetë vendosjes në Kosovë, a ka patur reagim sa i përket arestimit, ndalimit Zotit Abazi, por edhe për teatrin kombëtar? Po, sot në paradite ka patur një deklarat nga qëndra e vetë vendosjes në Prishtinë, në Kosovë, të cilën e kemi edhe lexuar gjatë periudës që ishim duke pritur që të dilte vendimi për Zotin Abazi, masa e sigurisë, pra që do janë... Kjo deklarat të regon për mbështetjen edhe për... është krejtësisht kundër rënimit që i ka ndodhur, por jep edhe shpresë për të vazhduar rezistencën, jo vetëm për këtë çështje, por për të gjitha çështjet që janë ngritur me rënimin e këtij teatri. Rënimi i këtij teatri ka ndodhur, ose shkatrimi që i është bërë këti nga bashkia dhe nga qeveria, mund të them drejt, sepse nuk dua që ti ndaj fare këto të dyja, nuk dua të merë me çështjet ligjore, do me thënë, të cila e ka në patronazh. Shkatrimi i këti institucioni ka ngritur zërin qytetar, dhe mendoj që kjo është edhe një vlerë tjetër e shtuar e gjithë këti procesit dhe kësa gjithë që pëndodhë. Pra nuk duhet jemi pesimist në kërkesa tona edhe në qëllime tona për mëtutje. Alianca për mbrojtjen e teatrit dhe opozita kanë thritur dhe protestat tjera, ndoshta dit pas dite, ndoshta protesta me një datë përcaktuar, do t'i bashkojni sërish atyre protestave si lëvizjeve të vendosje? Po, pa tjetër që do t'i bashkojmi, bile sot në orën 17:30 është protesta radhës, ku do t'jene dhe aktivistët e lëvizjeve të vendosje të qëndrës në Shqipëri. Po, marrëdhënia e qëndrës në Shqipëri të lëvizjeve të vendosje me qëndrën në Kosovë, cila është? Lëvizja vetëvendosje në Shqipëri është regjistruar pra në gjykatës së rrethit të Tiranë për një vit tashmë, biles nesër është dita e inaugurimit që bëhet një vit. Ne kemi sigurisht pamje dhe pikpamje të njëjta me lëvizjen vetëvendosje në Kosovë, por jemi një entitet më vete, pra veprojmë edhe punojmë në Republikën e Shqipërisë. E kuptoj. Pra, si që thamë edhe pak më herët, qëndra e lëvizjes vetëvendosje në Prishtinë, si kunder edhe qëndra në Tiranë, kanë shprehur mbështetjen e tyre dhe do t'jenë në protesta, po të themi, kunder shembjes të teatrit tashmë shëmë, po të themi drejten, por cili është motivi i këtyre protestave që gjeni tashmë? Teatri si ndërtesë mund të rindërtohet, por është edhe çështja e uzurpimit të pronës publike, e të gjithë ngjarjes që ndodhi aty, që është për mendimin tim jo surreale, po se surreale është si ta përjashtosh nga qëllimi për të cilën është bërë, që për mendimin tim është dhe për mendimin e lëvizjeve vendosje është uzurpimi i pronës publike për përfitime private. E qartë. Zonja Demira, ishte kënaqësi që ju kishën studiuar në Njuzit. Faleminderit për ftesën.